në Sarand. Kam kolegen Angela Lushka, të cilën e përshëndes. Angela, më shpjego pak se si ka nisur sezoni turistik aty dhe mbi të gjitha, a ka mbajtur koha në Sarand? Ju përshëndes nga Saranda, për fat keq ne jemi shumë me vonesë për çelur zyrtarisht sezonin turistik të hapur, por që kjo mbetet vetëm një zyrtarizim i sezonit për të çelur për këtë vit, pasi turistët e huaj nga mbar bota, të cilët gumzhin në qytet prej muajsh, duket se e kanë çelur në të vërtetë sezonin turistik. Ky ka qenë një vit fantastik për Sarandën, pasi gjatë dimrit, ndoshta viti i parë në gjithë vitet e fundit kur industria e turizmit në Sarandë ka marrë një hov të madh, nuk na kanë munguar pushuesit e huaj në asnjë muaj të vitit. Amerikanët dhe gjermanët e kanë mbajtur Sarandën po turistike edhe gjatë muajve të dimrit dhe tani më kur temperaturat janë rritur, vera kanë rritur, pushuesit janë thuajse nga e gjithë bota, padyshim me europianët, cilët e preferojnë më shumë ti edhe për vetë faktin e jehonës së madhe që Saranda e Ksamili kanë pasur në mediat ndërkombëtare. Është një paraprgatitje që po bëhet këtë javë në Sarandë për të shkuar deri tek çelja zyrtare e sezonit turistik. 5 ditë të dedikuara turizmit. Janë 5 ditë ku qyteti do të prezantohet për pushuesit të huaj përmes panajireve të ndryshme. E gjithë shëtitorja që shihni pas krahëve të mi është kthyer në mbrëmje për 5 ditë me radhë, duke filluar nga dita e djeshme deri në datën 17 qershor në një arenë panajiri. Do të ketë panajir libri, do të ketë panajir të kulinarisë vendase ku padyshim mbretëreshë e lishenit, midhja e butrintit do të prezantohet në të gjitha mënyrat se si gatuhet nga banorët e zonës. Padyshim do të ketë koncerte, ansambli popullor është i ftuar për të prezantuar për të huajt, por gjithashtu edhe koncerte festive me muzikë moderne deri në orët e para të mëngjesit. Art Days do të vinë në edicionin e tij të tretë me artistë piktorë të ndryshëm nga i gjithë Ballkanit, cilët do të ekspozojnë punimet e tyre artistike për pushuesit në Sarandë dhe kinemaja e hapur është gjithashtu një tjetër eveniment artistik i cili vjen në edicionin e tij të dytë në Sarandë me filma nga i gjithë Ballkanit, cilët do të jenë të aksesueshëm për të parë nga pushuesit në një kinema të hapur Buzdetit. Është e gjithë kjo javë një promovim i vlerave tona dhe kulturës tonë vendase për gjithë pushuesit e huaj, cilët e kanë populluar tani më Sarandën. Mund të flasim, jemi në mes të qershorit dhe mund të flasim padyshim për turizëm masiv. Dhe sa mirë që ti Angela në fakt ja dole të bësh një përmbledhje dhe rezume të gjitha tyre aktiviteteve, por edhe falpamjeve që ofron pastaj edhe të bukurive natyrore që Saranda ka në mënyrë që të gjithë shikuesit e Euronews-it të shohin edhe të zbulojnë më tepër rreth asaj se çfarë ofron Saranda si një destinacion absolutisht fantastik për të kaluar pushimet e verës. Faleminderit shumë Angela për gjithë atmosferën në fakt që sollën në program sot. Edhe përmbledhjen sa i takon aktiviteteve që ofron Saranda dhe Ksamili.